Rreth 100 familje rome të zonës së Selitës kanë protestuar sot para Bashkisë së Tiranës duke kërkuar nga institucioni vendor një streh për të futur kokën. Në ditën ndërkombëtare të romëve, ky komunitet shprehet se ndihet i braktisur dhe i mashtruar nga shteti. Un jam veti 7 në shtëpi, s'kam as asistencë, as dhimbje ekonomike, as gjë. Po vetoj në një barangë, burrin e kam të smur, pandaj qeveria të na mendoj neve, si shtet duam strehim. I strehim dhe jo lek. Romët të Selitës nuk janë dakord për lek. Ne duam vetëm i strehim. Jemi mbi 100 familje rome që jetojmë në Selit. Dita ndërkombëtare e komunitetit rom në Fier është pritur me protesta në rrugët e qytetit. Me parulla në duar, 10 banor të këtij komuniteti kanë kërkuar më shumë vëmendje nga organet shtetërore. Ata kanë kërkuar të mos ndihen të diskriminuar, të ndërmerren hapa konkret për strehimin apo legalizimin e tyre në banesa, si dhe të punsohen e arsimohen. Tani jemi diskriminuar për arsye se në pushtetin lokal, duke ditur që në pushtetin lokal nuk ka punësuar në administratën nga komuniteti rom. Edhe ujë nuk kemi, ujë të pishet. Kanalizime nuk kemi. Kanart fonde nuk miratohen për në lagjën tonë. Në Berat, shoqata gruaje rome së Nesërmës dhe Romët e Bashkuar kanë zhvilluar në fshatin Morava aktivitete promovuese të identitetit rom përmes kulturës dhe trashëgimisë. Në këtë aktivitet përfaqësues të komunitetit kanë kërkuar të merren masa për papunësinë dhe regjistrimin e banorëve në gjendje civile. Në ditën ndërkombëtare të romëve, Amnesty International ka publikuar një raport për të drejtat e tyre në Europë. Sipas organizatës për të drejtat e njeriut, Europa nuk po arrin të ulëdhunën ndaj komunitetit rom. Madje në disa raste kanë nxitur diskriminimin, frikësimin dhe dhunën ndaj tyre. Drejtori i Amnesty International për Europën dhe Azin, John Dalwazen, tha se ka pasur një rritje të dukshme të dhunës kundër romëve gjatë viteve të fundit në Europë. Sipas tij është e papranueshme që në Europën moderne disa komunitete rome të jetojnë nën kërcënimin e vazhdueshëm të dhunës dhe sulmeve. Dalwazen shtoi se Komisioni Evropian, i cili është përgjegjës për mbikëqyrjen e zbatimin e ligjeve të BE-s në vendet anëtare, ka dështuar deri më sot të ndërmarrë veprime të qarta për të ndaluar diskriminimin dhe dhunën kundër romëve në vendet anëtare. Raporti Amnesty International i quajtur "Ne kërkojmë drejtësi", dështimi i Europës për të mbrojtur romët prej dhunës raciste, shurton dhunën e nxitur nga urrëtia dhe sulmet ndaj romëve nga zyrtarë dhe qytetarë në Republikën Çeke, Francë dhe Greqi, duke ilustruar shqetësimet e organizatës në të gjithë kontinentin. Në raport nënvizohet se diskriminimi, dobimet me forcë nga banesat dhe niveli i ulët i arsimimit të romëve janë normë në shumë vende të Evropës. Amnesty International u bën thirrje qeverive dhe Bashkimit Evropian të angazhohen në çrënjosjen e diskriminimit dhe dhunës ndaj romëve në të gjithë rajonin. Kryetari i Kuvendit Meta, ministri i Mirëqenies Sociale Veliaj, si dhe ministri i Arsimit Nikolla kanë organizuar aktivitete të ndryshme në ditën ndërkombëtare të romëve. Sot fëmijët e këtij komuniteti kanë zënë vendin e ligjvënësve në sallën plenare. Meta ka pritur në kryesinë e kuvendit disa fëmijë të këtij komuniteti, të cilët kanë ndarë shqetësimet mbi problematikat si edhe rastet e suksesit të integrimit të tyre. Kryetari i kuvendit ka vizituar edhe një ekspozitë me foto dhe pikturat realizuar nga fëmijët e këtij komuniteti. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Velia i shkoi sot në qendrën tranzitore të emergjencave në Tufin me familjet rome që u shpërngulën muaj më parë nga ish-dekori në Tiranë. Velia u shoqërua nga zëvendës ministri e shëndetësisë Milva Ikonomi, si dhe përfaqësues të organizatave rome në vend. Në fakt është një histori suksesi e tolerancës së popullit tonë, është një tregu se kur ka vullnet, shteti me shoqatat, me organizata ndërkombëtare, me kompanitë që kanë përgjegjësi lokale, përgjegjësi sociale, mund të bëjnë gjëra shumë të mira. Ndërsa ministri i Arsimit Lindita Nikolla mori pjesë në një aktivitet të organizuar nga shkolla Bajram Curri ku 48% të cilëve vinë prej këtij komuniteti. Shpreh angazhimin tim ndaj të gjithë këtyre fëmijëve, mësuesve dhe prindërve të tyre, se do të bëjmë çështë e mundur që shkolla e tyre të jetë sa më miqësore, që ky komunitet të mirë arsimohet, që këta fëmijë të ndjehen njësoj të barabartë si gjithë fëmijët e tjerë të Shqipërisë, tha Nikolla.